Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut mëshiruesit mëshirbërësit. Kurban Bajram, një festë e sakrificës dhe devotshmërisë. Kurban Bajrami është një ndër festat më të mëdha dhe më të rëndësishme në fenë tonë islam. Ajo përkujton një ngjarje të jashtëzakonshme që lidhet me pejgamberin Ibrahim alayhis salam, i cili u urdhrua nga Allahu që të flijojë djalin e tij si një provë besimit dhe bindjes ndaj krijuesit të tij. Ky urdhër nuk ishte i zakonshëm, por një sprovë e madhe për çdo prind dhe çdo njeri. Megjithatë, Ibrahim alayhis salam nuk hezitoi. Ai u përvul para urdhrit të Zotit dhe së bashku me të birin Ismailin alayhis salam tregua një dorëzim të plot ndaj vullnetit hyjnor. Kur ai po përgatitej të kryente flijimin, Allahu e ndërpreu atë akt dhe zëvendësoi djalin me një dash, duke e shpërblyer Ibrahimin për devotshmërinë dhe bindjen e tij. Kjo ngjarje mbetet një prej shembujve më të thellë të besimit të palëkundur dhe sakrificës për hir të Zotit. Nga kjo ngjarje buron festa e Kurban Bajramit. Fjala kurban vjen nga fjala arabe aruba, do të thotë me u afru, qarib, që do të thotë afër. Kjo tregon se qëllimi i thellës së kurbanit nuk është vetëm një akt fizik, por është një mënyrë për të afruar me Zotin e Madhreshëm, për të treguar se jemi të gatshëm të sakrifikojmë nga pasuria jonë, nga dëshirat tona dhe nga vetja jonë që bindur atij. Kurban Bajrami festohet me 10 Dhulhixhe, që është muaji i 12 në kalendarin hënor islam. Kjo festë zgjat 4 ditë dhe përkon me përfundimin e haxhit, një nga 5 shtyllat e islamit. Këtë periudhë miliona muslimanë ndodhen në Mekë duke kryer ritualet e haxhit, ndërsa të tjerë në mbar botën e festojnë Bajramin me adhurim, lutje dhe flijim kurbani. Kjo lidhje e festës me haxhin e bën atë edhe më madhështore dhe të rëndësishme për çdo besimtar. Thirrja e kurbanit është një nga veprat më të theksuara gjatë kësaj feste. Kurbani mund të jetë dele, lopë ose deve, varësisht nga mundësitë ekonomike dhe rregullat fetare. Mishi i tij ndahet në 3 pjesë, një për familjen, një për të afërmit dhe miqt, dhe një për të varfrit dhe nevojtarët, ose mund të shpërndahet komplet për të varfrit dhe jetimët të sëmurë. Ky veprim forcon ndjenjën e solidaritetit, mëshirës dhe barazisë mes njerëzve. Askush nuk duhet të mbetet pa gëzimin e kësaj feste. Në këtë mënyrë, Kurban Bajrami shndrohet në një festë të bashkimit, të dëmshurisë dhe të kujdesit ndaj tjetrit. Kurban Bajrami nuk është vetëm një ritual, por është një shkollë vlera. Ai mëson besimtarët që të jenë falëndërues për begatitë që kanë, që të jenë të gatshëm të japin për të tjerët dhe të jenë të vetëdijshëm se çdo gjë që kanë është dhuratë nga Allah. Në këtë ditë muslimanët vishën me rroba të pastra, falin namazin e Bajramit në xhami, vizitojnë familjarët, falin njëri tjetrin dhe shprehin urime të përzemërta. Fëmijët gëzohen me dhurata dhe ëmbëlsira, ndërsa të rriturit përpiqen të sjellin paqe dhe harmoni në shtëpitë e tyre dhe në shoqëri. Në aspektin shpirtëror, kjo festë i fton besimtarët të bëjnë një pastrim të brendshëm, sikur Ibrahimi alayhis salam, hoqi dorë nga ajo që e donte më shumë për hir të Allahut, dhe ne ftohemi të mendojmë se çfarë jemi të gatshëm të sakrifikojmë për besimin tonë. A jemi të gatshëm të heqim dorë nga mëkatet, nga padrejtësitë, nga vetë egoizmi, për të qenë më afër me Zotin dhe më të dobishëm për njerëzit? Kjo festë është një kujtesë për unitetin e ummetit islam. Në të gjitha anët e botës, muslimanët falin në të njëjtën ditë, thirrin kurban dhe shprehin të njëjta ndjenja falënderimi dhe përulësie. Ajo krijon një lidhje të fuqishme mes individit dhe bashkësisë së gjerë islame. Edhe ai që ndodhet vetëm ndjen se është pjesë e një familje të madhe shpirtërore që feston së bashku, lutet së bashku dhe përjeton të njëjtin emocion. Përveç kësaj, Kurban Bajrami është një mundësi e artë për të afruar me të afërmit, për të vizituar të sëmurët, për të ndihmuar të varfrit dhe për të ndrejtur marrëdhëniet e prishura. Falja dhe pajtimi janë pjesë thelbësore të kësaj feste. Muslimani i vërtetë është ai që shfrytëzon këtë kohë për të afruar zemrat, për të larguar armiqësitë dhe për të përhapur paqe dhe mirësi në shoqëri. Në fund, Kurban Bajrami është më shumë se një festë, është një rikujtim i besimit të pastër, i sakrificës së sinqertë, i dëmshurisë së vërtetë dhe i dorëzimit të plotë ndaj Zotit. Ai nuk është një zakon që përsëritet çdo vit, por një udhëzim jetësor që na fton të jetojmë me ndershmëri, me përgjegjësi dhe me devotshmëri ndaj Allahut dhe krijesave të Tij. Muslimani i vërtetë përjeton këtë festë me zemër të pastër, me dorë të hapur dhe me shpirt të lidhur me Krijuesin. Në çdo thirrje kurbani fshihet një mesazh. Afrohuni me Allahun, ndihmoni njëri tjetrin, falni dhe jini mirënjohës. Vetëm kështu Kurban Bajrami bëhet një festë e vërtetë, jo vetëm e mishit dhe gjakut, por e besimit, e shpirtit dhe dashurisë për Zotin dhe për njerëzit.